Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse dy liveshit ka këtë ngjyrë dhe aromë, ju mund të vuani nga ky problem. Pjesa e ruajtjes së higjienës personale është pastrimi i rregullt i veshëve çdo ditë. Pak njerëz e dinë se dylli i veshit, përveç se ka një funksion mbrojtës për trupin, mund të tregojë edhe për probleme të ndryshme shëndetësore që mund të ndodhin në trupin tuaj. Me ndihmën e shkopinjve të veshit mund të kontrolloni ngjyrën e dyllit tuaj të veshit dhe në fund do të tregoni arsyen kryesore pse mund të keni këtë ngjyrë. Dylli i veshit me ngjyrën gri. Në rastin se dylli i veshit tuaj është gri dhe pa ndonjë simptomë tjetër, nuk keni pse të shqetësoheni. Kjo do të shihet edhe ndoshta nga pluri dhe ngjyra e zakonshme që njerëzit jetojnë në qytete dhe të rrethuara nga ajri ndotur. Gjurmët e gjakut. Nëse vëreni se ka gjak në shkop, kjo mund të nënkuptojë se daullja e veshit mund të jetë shpuar. Në këtë rast, veshët tuaj mund të infektohen me diçka e cila nga ana e saj çon në otit ose inflamacion të veshit. Cermen i veshit, i cili mund të jetë me ngjyrë kafe. Hijet e errëta të dyllit tregojnë se truri juaj po kalon një periudhë jashtëzakonisht stresuese dhe duhet të relaksoheni. Dylli i veshit me ngjyrë të zezë. Nëse ndodh vetëm një herë, nuk keni pse të shqetësoheni, por nëse veshët ju kruhen dhe kjo gruajtje fillon të përkeqësohet, duhet të shihni një mjek sepse mund të jetë një infeksion mikotik. Dylli i veshit me një ngjyrë të bardhë. Ngjyra tregon mungesën e vitaminës dhe elementeve tuaj ushqyese të trupit tuaj, të tilla si hekuri dhe bakri. Ju mund të ndihmoni për këtë vetëm duke shtuar fasule dhe bollgur në dietën tuaj të përditshme. Nuk do të ishte keq të merrni vitamina me formën e shtesave dietike. Era e pakëndshme e dyllit. Një erë e fortë e pakëndshme nga veshi mund të tregojë një infeksion të brendshëm të veshit. Përveç erës, ju mund të dëgjoni disa zhurma të veshit gjatë gjithë kohës. Kjo është arsye pse duhet të vizitoni një mjek. Dylli i veshit i lëngshëm. Nëse struktura e dyllit tuaj të veshit ndryshon, mund t'jetë tregues i fillimit të një procesi inflamator dhe duhet të vizitoni një specialist. Dylli i thatë. Dylli i thatë i veshit do të thotë që mungon yndyra e ngopur në trup. Aciditetet yndyrore të ngopura gjenden në produkte me origjinë shtatzore, mishi, vezët dhe produkte të qumshtit. Ato janë gjithashtu të pranishme në disa produkte bimore si kokosi dhe kikirikët. Përveç kësaj mund të jetë dermatiti dhe sëmundjet të tjera të lëkurës, e cila ndikojnë drejt për së drejti në gjendjen tuaj shëndetësore. Dylli i veshit është një substancë që prodhohet nga vetë trupi për ta mbajtur dhe për ta pastruar veshin. Pas të dhënave, dylli parandalon infeksionet dhe parandalon hyrjen e plurave dhe grimcave të tjera të dëmshme thedh në kanalin e veshit. Pasi dylli ka hyrë, misioni i tij zakonisht është të përthahet dhe të dalë vetë nga veshi. Megjithatë ka edhe njerëz veshit të cilëve bllokohet nga dylli i tepërt. Dylli bllokon dëgjimin dhe shoqërohet me simptoma: dhimbje veshi, zhurma në vesh, infeksione, kruajtje, aroma të pakëndshme, rrjedhje sekrecionës nga veshje të tjera. Shumë njerëz përdorin ato që njihen rëndomt si kunjat e pambukut për të pastruar veshët. Karfica ose objektet të tjera për të hequr dyllin e tepërt. Këto objekte bëjnë krejt të kundërtën, duke zhytur dyllin më thellë në vesh dhe në kanalin e tij dhe duke i irrituar atë. Njerëzit që përdorin kufje janë më të prirur të përballen me bllokime të veshit nga dylli i tepërt. Disa ekspertë janë të mendimit se shpëlarja e veshit me uthullmore dhe kombinuar me pak alkool është mënyra më efikase e pastrimit të veshit. Për aplikimin e kurës ju nevojitet një pikatore, 2 lugë gjethe me unë thullmolle dhe 2 lugë alkohol etilik, pambuk dhe një peshqir të pastër. E përzjeni alkoholin me unë thull në një tas të vogël dhe më pas e merrni me pikatore. Idhni disa pika në vesh dhe vendosni pambukun si për ti për të lejuar shpërbërjen e dyllit në disa minuta. Më pas, iqeni pambukun dhe mbuloni veshin me peshqir dhe ktheni kokën në anën tjetër që të lejoni rrjedhjen e pandërprerë të dyllit të lëngëzuar. E përsërisni këtë procedurë me veshin tjetër dhe përsërisni herë pas here derisa të ndjeni përmirësime, në mënyrë që të largoni të gjitha papastërtitë nga dylli juaj i veshit dhe mbi të gjitha, të keni shëndet më të mirë të organizmit dhe të dëgjimit tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like.
dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Dhimbja e veshit është ndër më torturueset që mund të përjetoj trupi njeriu, por nëse shkaku lidhet me lartësinë e sinusit, ose undë të zëna, ose uji, bllokimi i veshit është një ndjenjë e dhimbshme dhe bezdisshme. Të gjithve na ka ndodhur që në plast na futet uji në vesh e të mos ketë dalë për ditë me radhë, duke bërë që të dëgjojmë ose të flasim me zë të lartë. Duke e njohur mjaft mirë këtë problem, në këtë video do të trajtojmë disa mënyra natyrale për zhbllokimin e veshit, sidomos kur është zënë nga uji. Një mënyrë është të përdorni tharsën e flokëve. Mbani në distancë tharsën e flokëve për disa sekonda për të larguar ujin nga veshi dhe për të ulur presionin. Mund të përdorni alkol dhe uthull. Përzieni 2 pika uthull molle dhe 2 pika alkol dhe i lini 30 sekonda të thajë në brendësi të veshi. E kapni undën dhe ushtroni presion të veshi duke fryrë ajër. Ju mund të përdorni edhe vaj. Nëse veshi është bllokuar për shkak të dyllit, disa pika vaj të ngrohtë esencial ose ujë të oksigjenuar dhe sigurisht që dylli do të shkrijë. Çamçakëzi. Nëse shkaku i bllokimit të veshit është presioni i ajrit, gjithashtu për shkak kur udhëtoni me avion ose ngjisni një mal, duhet të përtypni çamçakëz për të shmangur një gjë të tillë. Prodoksit hidrogjeni. Një tjetër mënyrë për të liruar veshin e bllokuar me ujë është prodoksidi hidrogjeni. Rekomandohen 3-4 pika për 3 muaj dhe pastaj përdorni pak pambuk për të pastruar veshin. Kompresat e ngrohta. Përdorimi i kompresave të ngrohta mund të ndihmojë në lirimin e veshit nëse uji është shkaku i bllokimit tuaj. Dylli i veshit është pjesë e domosdoshme dhe e natyrshme e mbrojtjes së trupit tuaj. Pastron, lubrifikon dhe mbron kanalin e veshit, duke bllokuar papastërtitë dhe ngadalësuar rritjen e bakterieve. Bllokimet e veshit, sipas studimeve, zakonisht ndodhin kur njerëzit përpiqen të pastrojnë veshët e tyre, duke vendosur shtupa pambuku ose sendet e tjera në veshin e tyre. Kjo shpesht, thjesht mund të jetë si dylli i veshit në thellë, gjë që mund të shkaktojë dëme serioze në kanalin e veshit tuaj. Asnjëherë mos u përpiqni të gërmoni dyllin e veshit të tepruar ose të ngurtësuar me sende të disponueshme, të tilla si kapset, letrat, gjithashtu shtupat e pambukut ose një fije floku. Nëse bllokimi i dyllit në vesh bëhet problem, ju ose mjeku juaj mund të ndërmerrni hapa të thjeshtë për të hequr dyllin në mënyrë të sigurt. Zbut dyllin. Përdorni pa pambuk për të aplikuar disa pika vaj të cilën mund tjetë vaj mineral, glicerin ose produkte hidrogeni në kanalin tuaj të veshit. Përdorni ujë të ngrohtë. Pas një ose dy ditësh, kur dylli jetë zbutur, përdorni një shiring me llampë gome për të hequr butësisht ujë të ngrohtë në kanalin tuaj të veshit. Lëvizni kokën tuaj në mënyrë për të rregulluar edhe kanalin e veshit. Kur të keni mbaruar, e thani butësisht veshin tuaj të jashtëm me një peshqir ose me një tharse, të cilën duhet ta mbani me kujdes pranë veshit tuaj, në mënyrë që të bëni trajtimin e duhur të saj dhe të mbani larg dyllin e tepërt. Ju mund të keni nevojë të përsëritni këto procese të zbutjes, sidoqoftë, produktet zbutje mund të lirojnë në vetëm shtresën e jashtme të dyllit dhe të bëjë atë që vendoset me simptomat të cilat mund të kërkojnë trajtime të specializuara nga ekspertët për të bërë trajtimin e duhur të problemit dhe dyllit të veshit. Shenjat dhe simptomat e bllokimit të dyllit të veshit mund të përfshijnë ato siç janë: dhimbje të veshit, ndjenje plotësisë të bllokimit të veshit, zhurma në vesh, trëngëllima ose tinguj të çuditshëm, dëgjimi ulët në veshin e prekur, marramendje dhe koll. Të kesh shenja dhe simptoma të tilla si dhimbjet në vesh ose në gjim të zvogëluar nuk do të thotë që keni domosdoshmërisht dyll në të. Është e mundur që të keni një gjendje tjetër mjekësore që përfshin në veshët tuaj që mund të kenë nevojë për vëmendje. Heqja e dyllit bëhet me sigurt nga mjekët. Kanali dhe veshi juaj i veshit janë delikat dhe mund të dëmtojnë lehtësisht dyllin e tepërt të veshit. Mos u përpiqni të hiqni dyllin e veshit me ndonjë pajisje të vendosur në kanalin tuaj të veshit, veçanërisht nëse keni pasur një operacion në vesh, keni një vrim ose dhimbje në veshin tuaj. Pasi në këto raste do të keni dhimbje të forta të tij dhe shqetësime do të jenë vërtet të mëdha. Tregoni të vëmendshëm me gjendjen tuaj shëndetësore dhe bëni trajtimin e duhur për kanalin tuaj të veshit.
Pasi ta dëgjoni këtë video, do juftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.